Burgos. Mu me thënë drejtën, s'më ka pengu se i kam marrë tëra parasysh. Unë jam burgosu, unë jam burgosu për internim. Unë jam burgos. Unë kom nejt 6 vjet pa bukë. Po mu s'jam penu as, edhe atë regjim nuk e, nuk e urrej. Nuk duhet me kenë hakmarrës. A më kupton, në kuptimin e mirë, të fjalës. Pa, pa çka se ty të ka prishur punë, ti prap nuk e mendon të keq. Më ka prish, ja, nuk duhet të jesh hakmarrës. Më ka prish shumë punë që të rrish 6 vjet pa punë, e fëmijët pa shkollë, e mos me dhënë drejt studimi, e me të në dheta, është e rëndë. Ai regjim ka pas edhe faje. A të mungojnë vitet kur ke qenë i ri vet? Kanë mu. Si ka qenë rinia jote? Ka qenë siç mund të ishte tani për shembull? Shumë e rëndë. E vështirë. Jetim, pa nënë, pa babë, pa motër, pa vlla, rrugëve, pa shtëpi. Shumë e rëndë ka qenë. Megjithatë, jam shumë krenar se unë jetën nuk e kam prek kuj.